Një vajzë dënte të siguroi që burri i saj i ardhshëm do të mendoi dy herë përpara se ta traptonte atë. E fejuar së fundmi, Eria ka rrëfyer në TikTok se ka detyruar partnerin të nënshkruaj një kontratë. Ai do t'i paguaj shpenzimet e saj për pjesën tjetër të jetës, nëse do të ketë një lidhje jashtëmartësore. I fejuar i im sa po e nënshkroj një dokument ligjor dhe ne ram dakord që nëse ai më trafton, duhet të paguaj faturat e mia, thot Kellyan Martinez, e një ur në internet si Salami Queen, në një video me më shumë se 7 milion shikime. Unë jam ka qezgjuar apo e qmendur nuk e di, shtoj ajo. Sigurisht, shumë përdorues ishin të shpejt për të shprehur mendimin e tyre. Kjo është e mrekullueshme, komentoi njeri.